Federata e sindikatave të industrisë dhe energjetikës fajson kompanin QES se po shkel hapur të drejtat e punëtorve. Në një takim me punonjës të kësaj kompanie, kreu i federatës Taf Koleci ka listuar disa nga shkeljet që sipas tij janë bërë nga drejtues të kësaj kompanie. Punonjësit që punojnë në këtë shoqëri janë shfrytzuar në mënyrë të padrejtë, duke i keqrajtuar ata, u është kërkuar të punojnë 12 orë në ditë, duke u paguar vetëm për 8 orë. Shumë shefa japin urdhra jo me shkrim, por verbalisht, duke detyruar punonjësit që të kryejnë manovrime që vënë në rrezik jetën e specialistëve linjë. Duke pranuar një pjesë të problematikave të ngritura, drejtori burimeve njerëzore në QES, Erion Usmani, tha se situata ka ardhur drejt përmirësimit. Kur nuk ka, nuk mund të paguhen dot të gjitha ndihmat ekonomike dhe të gjitha shpërblimet e formave të ndryshme dhe ajo që ne arritëm besoj që ishte dhe mesi i artë. Kemi patur raste abuziviteti, drejtues tensionit lart sot janë larguar me mas disiplinore, do ketë raste shumë shpejt ju do dëgjoni dhe drejtues të ardhurishtasi, që do shkojnë prokurori. Ndërkohë, kreu i Konfederatës së Sindikatave Kol Nikolla ka lajmëruar mbajtjen e një proteste në kombinat në ditën e punëtorëve 1 maj.